Përshëndetje, sot në lëndën e fizikës në klasën e 12 do të flasim për diferencën potenciale në skajet e përcjellësit, ligjin e Ohmit për një pjesë homogjene. Le të kemi përcjellësin AB me një rezistencë R të lidhur me një burim rryme nëpërmjet çelësit K. Poli pozitiv është lidhur me pikën A. Rryma elektrike në qark do të rrjedhë nga poli pozitiv dhe në rezistencën tonë nga A në B. Do të kemi kalim rryme për aq kohë sa midis skajeve A dhe B do të kemi diferencë potenciali. Kur kjo diferencë potenciali është ndryshme nga 0, potenciali pikës A si më i madh se potenciali pikës B do të lejoj kalimin e rrymës nga A në B. Nëse ne e hapim çelësin ose e heqim burimin e rrymës, rryma në qark do të bëhet 0 sepse nuk kemi diferencë potenciale midis pikave A dhe B. Prandaj mund të themi, rryma në qark është e ndryshme nga 0 sa kohë që potenciali pikës A është i ndryshëm nga potenciali pikës B, në rastin e figurës tonë, VA ishte më e madhe se VB dhe rryma në qark do të jetë 0 për aq kohë sa potencialet e pikave A dhe B do të jenë të barabarta midis tyre dhe diferenca do të jetë 0. Pjesa AB e qarkut ku kemi vetëm rezistencën R, quhet pjesë homogjene. Në pjesën homogjene të qarkut, midis diferencës potenciale në skajet e përcjellësit AB, rrymës që kalon në të dhe rezistencës, ekziston një lidhje e ngushtë, e shprehur në formën I barazi me U për mbi R, zbuluar nga Ohmi në vitin 1826, që njihet edhe me emrin ligji I Ohmit për një pjesë homogjene, që thotë, intensiteti I rrymës që kalon në një rezistencë R është në përpjesim të drejtë me diferencën potenciale të zbatuar në skajet e kësaj rezistence dhe në përpjesim të drejtë me rezistencën e këtij përcjellësi. Këtu ne themi që me që kemi folur për që njësia e intensitetit të rrymës është amperi, njësia e rezistencës këtu është ohmi dhe këtu japim për kufizimin e rezistencës 1 ohm. Themi se rezistenca është 1 ohm, atëherë kur në skajet e kësaj zbatohet një diferencë potenciale 1 volt për rrymën 1 amper që kalon në të. Duhet kemi parasysh që rezistenca e përcjellësit është karakteristik e përcjellësit. Pra, duke qenë karakteristike e përcjellësit, në formulën që ne tham, I barazi me U për mbi R, R-ja është U për mbi I. Do të thotë, nëse në skajet e përcjellësit e rrit diferencën potenciale, rritet dhe rryma, por raporti U për mbi I është një madhësi konstante karakteristike për këtë rezistencë, nëse pretendojmë që nuk kemi ndryshim temperature. Dhe diferenca potenciale ose tensioni U në skajet e rezistencës gjendet me formulën I her R. Me njësit përkatëse, intensiteti I rrymës matet me amper, tensioni matet me volt dhe rezistenca matet me ohm. Po, si do ta masim rezistencën e një përcjellësi në një qark elektrik? Për këtë, na duhet një ampermetër I cili përdoret për të matur rrymën dhe një voltmetër I cili përdoret për matjen e tensionit. Ampermetri është një pajisje e cila ka një rezistencë shumë të vogël. Dhe voltmetri është aparati që e ka rezistencën shumë të madhe. Ampermetri lidhet gjithmonë në seri dhe voltmetri lidhet gjithmonë në paralel. Në këtë figurë, si edhe në figurën e dytë, në të dyja rastet ne kemi lidhur ampermetër dhe voltmetër për të matur rrymën dhe tensionin. Por, ndërsa në figurën e parë, rënja e tensionit ose diferenca potenciale në skajin R matet me voltmetri në mënyrë të saktë, rryma që kalon në rezistencën R nuk është rryma e ampermetrit, por është pak më e vogël, sa vlera e rrymës që kalon në voltmetër. Por duke pretenduar që rezistenca e tij është shumë e madhe, rryma që kalon në voltmetër është pothuajse papërfillshme, duke na treguar që aparati ampermetër dhe voltmetër me vlerat e rezistencave që ne tham, janë të tilla që futja e tyre në qark nuk ndryshon ose pretendojmë të mos ndryshojë dukshëm parametrat e qarkut. Në lidhjen tjetër, ampermetri mat saktësisht rrymën që kalon në rezistencë, por voltmetri nuk mat tensionin në rezistencë, por mat një tension pak më të madh. Sa rënja e tensionit në ampermetër, por duke qenë se rezistenca ampermetrit është e vogël, pretendojmë që kjo rënje tensioni është e vogël. Zakonisht në qarqet elektrike ne përdorim një lidhje të tillë. Pra, sido që të jetë, këtu kemi
vlerën e rrymës jo saktësisht sa vlera e rrymës që kalon në rezistencën R, po për shkak të rezistencës ampermetrit shumë të vogël dhe rezistencës së voltmetrit shumë të madhe, këto aparate nuk sjellin ndryshime në parametrat e qarkut. Për një rezistencë ku varësia e rrymës nga tensioni është një vije drejt që del nga origjina, siç është në këtë rast, që do të thotë sa herë rritet tensioni, aq herë rritet edhe rryma, dhe po të shikojmë vlerat, rezistenca këtu do të gjendet me U, për shembull U-ja 2, I-ja 1 dhe është 2 ohm. Kjo rezistencë është konstante gjatë gjithë kohës dhe një rezistencë e tillë quhet ohmike, kur grafiku i rrymës nga tensioni është një vijë e drejtë. Por ne kemi dhe pajisje ose konsumator ku varësia e rrymës nga tensioni nuk është një vije drejt që del nga origjina, por është një vije përkulur. Në këtë rast, për rezistenca nuk quhet ohmike, ajo quhet jo ohmike. Të tillë mund të jenë diodat kristaline apo gazet. Po, nëse ne në qark, pra marrim dhe njërë qarkun e fillimit, kemi lidhur një llampë, cila është varësia e rrymës nga tensioni ose diferenca potenciale në skajet e saj. Ky është grafiku dhe në këtë grafik ne shikojmë që ky fillon nga 0, 1. E dyta, rrotull vlerës 0, ajo është një vije drejt, duke na treguar që në këtë zonë rezistenca e llampës është një rezistencë ohmike. Pas kësaj, në këtë pjesë, shikojmë qoftë në lidhjen në të drejtë apo në lidhjen në të kundërt të poleve të burimit, shikojmë që varësia e rrymës nga tensioni nuk është një vije drejtë. Do të thotë që në këtë pjesë llampa na paraqet një rezistencë jo ohmike dhe kjo vjen nga fakti që ajo ndryshon rezistencën me ndryshimin e temperaturës. Le të shikojmë një ushtrim për gjetjen e intensitetit të rrymës. Dim rezistencën 15 ohm, pra rezistenca 15 ohm, diferenca potenciale në skajet e matur në voltmetër është 3 volt, sa është intensiteti i rrymës kur ne mbyllim qelsin S. Pra, rezistenca, ampermetri dhe voltmetri që shërbejnë për matjen përkatësisht të rrymës dhe tensioni. Dhe çfarë do na lexojë ampermetri? U për mbi R, 3 volt për mbi 15 ohm, 0,2 amper do të jetë intensiteti i rrymës. Nga grafiku i rrymës nga tensioni, a jemi ne të aftë të gjejmë rezistencën? Sigurisht. Jepet grafiku i rrymës nga tensioni për dy rezistenca R1 dhe R2, të cilat janë rezistenca ohmike, meqense grafiku është një vije drejt. Llogarisni rezistencat e secilët prej përcjellsve. Rezistenca R1 sa do të jetë? U për mbi I1. Çfarë bëj? Për të njëjtën vlerë tensioni, shikoj sa janë rrymat dhe që në këtë moment unë arrit të kuptoj që për tensionin 10 volt, rryma që lejon R1 është 2, rryma që lejon R2 është 5. Atëherë që këtu më shkon mendja që këto nuk paraqesin të njëjtin rezistencë dhe meqense rryma është 2, R1 është më e madhe se sa rezistenca R2 dhe me të vërtet R1 10 për mbi 2, 5 ohm, R2 10 për mbi 5, 2 ohm, dhe themi, sa më i madh të jetë këndi, aq më e vogël është rezistenca që një përcjellës i paraqet rrymës elektrike, duke nëse na jepet grafiku i intensitetit të rrymës nga tensioni. Pra, për çfarë folëm sot? Cilat ishin njohuritë që ndam së bashku? Folëm për diferencën potenciale në skajet e përcjellësit, kur ajo është e ndryshme nga 0, lejon që në një përcjellës të kalojë rrymë elektrike. Folëm për ligjin e ohmit, për një pjesë homogjene, ku pjesa homogjene së gjithë tjetër veç se rezistenca ohmike. Intensiteti i rrymës jepet me U për mbi R, pra në përpjesim të drejtë me tensionin e zbatuar në skajet e përcjellësit dhe në përpjesim të drejtë me rezistencën. Pam dhe varësinë e rrymës nga tensioni në grafikët. Kur ajo është vije drejtë, rezistenca është ohmike dhe kur është vije përkulur, rezistenca është jo ohmike. Ju faleminderit për vëmendjen.